Besoj që është e rëndësishme kombinimi i gjeneratave brenda një force politike, brenda një familje politike, ashtu siç është e tillë dhe në familjet tona biologjike. Dhe për më tepër në një familje politike të madhe siç është familja socialiste, kjo është një domosdoshmëri. Dhe për fat të mirë, dhe duhet pranuar që në historinë e saj politike Partia Socialiste ka pasur një kombinim të mirë të gjeneratave. Çdo përpjekje ose çdo tentativë për të krijuar një shpërpjestim, unë besoj që do të krijonte efektet e veta. Por për fatin tonë të mirë, edhe në këtë ekip që është ndërtuar, janë të treja gjeneratat brenda, janë edhe njerëzit me shumë eksperiencë, edhe me përvojë të konsoliduar, edhe me kontributet pikatro, edhe një brez tjetër që sapo ka filluar edhe ka konturuar profilin e vet politik, janë edhe disa që sapo kanë hyrë për të bërë pjesë e politikës. Dhe ndoshta edhe me kalimin e kohës, edhe pjesë aktive me zëmër e Partisë Socialiste. Se e kam thënë, mund të të bëjnë deputet, por të për të bërë socialist është një gjithë tjetër. Sepse deputet të bëjnë, por socialist duhet të bëhesh.